Mbaru, ej! September e këto! 50. O, mos e lësho se tu, mor bu. Ku? Përshëndetje gjithë të një Hamza. I na kthy, sa jam kthy pi Prishtine, si jam kom pej 23 javë si jam kom pej, më ka marrë malli për pej jam. Uf, edhe më ka marrë malli mi thonë që të fjallë përshëndetje ketëve se për një me si kom thonë që sa. Edhe thash mas i po vim pej, të bëjmë një video mas jo viti i ri. Sa jam marrë, du me shku njerë të meti nelt, amo një po të më lënë koferin. Mos ta ndin këtu qomë. Ku je për Hamza? Që? Qa ka bon, more? Ha? Qa ka bon? Që me snaj pa qëtu pak. Me dinën jam. Me dinjën ja? Ha? U knaqet. Qëra e pave. Ku? Veç të mjafton me ditë ka është. Cili je ti? Meci. Që, 45 10. Qi pari ma i fortë se ti? E që ta kënej sen, po i pas kitë mytë, more. Pikë, po i Pas kitë shkatru, ej. Kena skatër. E atë të onë s'kesh që shtot? Që kjo, që shtot? Po jo, se duhet me blej atë. A e veç Battle Royale, ajo pa lidhje, këtë survival, që shtot si Fortnite. Ma disa miro. Si, po shumë e zorshme burr. E, zoshme është. Dino, shkova me ongër bokej. Haj. Krejt i vogël, tash u bo shoferi jemi. Njerë kameraman tani shofer. Njerë kameraman tash shofer. Sa unë nisem te Endriti, Endriti e ka hap tash, au i bjen ëmbëltore ajo, është ëmbëltore. Pastiqeri, ëmbëltore. Pastiqeri, po, është një, jo një, por është më e mira në Pej. Me emën Banini Sweet se kini edhe në Instagram. Emri ka Banini, tash po shkojmë është hapja. Edhe çfarë baksuz jam. Shkova u nisa, ma lëshoj guma Passatit në obar. Du të marrë shoferi me marrë. Ku për një kjerë tash? Qa të ku e lash, në është e shala s'marrë në zërë. Edhe ju tregoj ka është kështu në Pejë, ju që jeni të Pejës mundeni me ardhë, po edhe ju që jeni vizitorë që vini në jarë në Pejë, mos jeni pa ardhë këtu, se janë produkte, ëmbëlsina janë më të mira, janë kështu krejt të shtëpisë të bome. Katastrofale. A s'bele që aty parking? Unë e paguj parkingin? Jo, be, jo, s'ka ven. Për një me ardhë. Ja, jo, më çfarë s'ka ven. Tash s'ka vend as këtu. Dikan du të milion në... Ose më hallë qëto, ose që t'i kërë bota. Ku i ki pas, e ki pas këtu në dikan? Ese sa kanë zonë në Ah, ja, mirë, është super. Se ku i ki pas? Na si dacis. A ku të me lonë qëtu a? Qëtu jam kaloj vëllaj peqi jem ase... Peqi jam marrë qëtu e kom thonë, s'ma ngu që kësh. Ma dhe inshallah bot mirë. Të të përna rrëpë me neve më na dash pak. Fol bac, prezentoje. Këtu jemi te Banini, të nderuar. Këtu lokacioni. Te soliteri në të majtën tuaj. Dhe më rrethën. Që ku është soliteri, policia, gjyqi edhe Banini Sweets. Sot është hapja. A keni me dalë në shkop ju, për vitri? Që ku është Kidi djema? Dete, si na po më ti? Edhe kjo është Genci. Po jeni bosën. A i keni kërkua la këto sweets? Jo, halo, jo. Na orë javu për harë që po presëm. Po, po, me prej shiritin e kuq. Në dorë djathtë, po djathtë më. O, Fatjan Jem tokë. Vesh të regona ku me pre. Pre. Prit pak. Fatjan. Hajde duartrokitje. Edhe janë të festu edhe këta. Jackie! Për hajër Jackie! Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Hajde Andi. Jona, për hajër s'ki me dalë në vlog për vit ri. Bash për hajër. Hajr paç bac. Tash do të mi reklamu krejt produktet, nëse i ka sa do që janë, shkojmë atje. T'ja bojmë një xhiro. Faleminderit, faleminderit, faleminderit shumë. Respekt, faleminderit. Jackie. O, Për hajër, Beci. Jackie, Qysh je? A je mirë? Mirë, faleminderit. Hajde për hajër. Faleminderit shumë. Andi, Andi, apo na i prezenton pak umbelsinat, a do në melon për pak ma vonë? Për edhe pak. Vetë prej tu. E, vaj, qysh je? A je mirë? Po kena filma. Hajde, vazhdo, vazhdo. Po, vazhdo. Ta, po t'jo reklamojmë umbelsinat pak. Hajde. Taulanti ta? Fotografit. Jo, më hajde se tona, Hajde, tona. hajde, shkoj. Ej. Hajde, veç vazhdo bac. Për hajër biznisi. Dike zheja. Kjo baklav me tomël. Baklav me tomën edhe me kokos, po shihet që. Po, po, edhe keksa ka ora. Është model i ri, tepër e të mira. Kjo është farë pudingi. Kjo është panakota. Me Kjo poshtë. vishnje, me fruta mali, kështu dyja nelç po. E kjo mas nalti, Qa diçka jo? farë si më konë farë japoneza, diçka. Po, diçka shkollovan, si kapuq. Po dhe e ka kry fakultetin. E ka kry fakultetin. Kur të kryni fakultetin atë një jajnë kështu, edhe para se me kry, nëse do një me kry fakultet, me marrë një diploma dhe një kështu. Këtu e kena pistachio kena. Qaja, kjo është çke snickersi është. Çke cheesecake ma po po Që pas ka edhe një rand nalt. Po, kjo është Oreo poshtë, me biskota me sen. Kjo është tortë Snickers. Edhe e klera poshtë. E klera poshtë. Tri leqe kem. Ekstra mirë. Tri leqe, baklav normale, baklav tjetër, tiramisu. Tu do me qina pak ma të vjetra që janë, për këta ma Po, po. klasika. Klasika, Si unë që. po. Unë indian ka të këto. Panakota ndryshme, këtu kena që ki për shembull që kjo është Rafaella, Edhe petarde për i tri, bombe. mandarin ose portokall, ç'është dush. Po dhe me a, Po, e tjetra o vishnje, edhe që me zemër. zema, ku me një Këti përbërësit se i ka bo Masterchefi, që do në mund me shku me po me fol edhe Masterchefin. Me Masterchefin, hajde. Po, full frame. Po, se ka lënë si full frame. Po dhe me a, edhe po punona, Po, punon. po e ki krop. Po, e bën krop automatikisht. E, po, a e ki pati, a e ki pati qore, Që si e ka që si ka që po thotë, që ka me lens, që duhet. e ki pa lënë si janë qore. A i kanoni, e ko, gati sot që kërë ko. Baca dhe njëve për hajrë. Ar paç bac. Andi, a pije cigare këtu jashtë, a këtu brenda? Pije, që të pije. Ja, ja, ja. Nuk kena të kena nalë, as tjerë, vetë, as kërka kërkush. Po se ka vesh kërkush. A ne unë në shanë që të une. Ju ka du me provu që ta she torte. Kështu... Ah. E japëm. Shku që e marrë këto. Po, gripi mu. Edhe unë edhe ajo. Po, vallar. Që që duve. Jem të dalë me vllaune, vllaune Hamzës. është guzhva e madhe, ku mi bleto sende, edhe të na me Hamzën kena me bo një eksperiment, që se kena bo deri që tash hiq, për me festu këtë vitin e ri, zia se po e festoj veçajt. Që po kesh? Na? Po më vynë sonte se du me bo një eksperiment madh kini me pa çka. E për mi dhez ton ato më vynë dy qësi. Për mi dhez për një herë. Për vit ri. Ty kena ble krejt, janë të bo eksperimenti më të madh në Ballkan. Ë, do të thotë i kena ble, sa i kena ble? 70 kësi i kena ble që gjujnë Ma shu, ma, po. Sa dhe copa janë. Përshëndetje. Erdh ma në fund viti, erdh ma në fund videoja që e keni lyp ton. Që keme kohë një me peje. Pri 10 janarit, vitit kalum jeni të më veta kemi bo video për vit ri. Vitin e kalum na ka dështu 3 herë videoja. Dy herë ma kanë shly YouTube-ja videon, edhe tretën herë ma kanë bo age restricted, do me thënë ndër 18 vjet nuk u nuk të del ke juve ndër 18 vjet. Do me thonë që nuk me thonë s'mu i keme hec videoja. Sot është një eksperiment brutal që do na me bo është rrezik shumë i madh. Qa kena me bo? E kena marrë një dru, edhe tash qëto, do të krejt Hamza me qiru mirë. Po, duhet krejt. Këto, Po, e di, e di. edhe krejt duhet mi kap me le pak rreth të mreth. Me bo sikur bazuk. Edhe e lojmë qështu, edhe për me dhez, duhet me dhez në këtë mënyrë. Këtë mënyrë, për shembull këtu është kjo. Do me thonë, për 3, do me thonë për 3 sekonda, as 2 sekonda i dhezim krejt. A, të Është na veç. shpion, është mi dhez. Çka po, do me thonë, se cila i ka 30 copa. 30 herë 30 copa, që to i kanë ka 20. Që to kanë 20. Tash po shpresojmë se kena me mujtë A me... do me testu njënën? Jo, hiq mos A do teston. kejt për ashtu, ta? Hiq s'ka krejt. Uku. Krejt aty. Ë, duhet një mje këtu. A do mi ngjit një ka një qysh? Jo, njëra një ka një. Po dhe? Ka 10. Për mi ngjit na duhet me ble, u duhet me ble edhe Shtu do të mi jek? izolire. Qa ashtu, ha? Dej që aty krejt në tavolinë, Shtu të. Shtu të miloj. Po qashtu. Ku që shku më bo? Sonte, do me thonë sot është gjithmonë kom thonë, qa Kena me kom thonë ka pejen, Kena me ka pejen, kena me ka me një pejen, paqe treshe. me një paqe treshe, një paqe dyshe, se gjithë ko i shit kanë ble. Që të vit, do me thonë një margjit sa për 5 vjet. Do me thonë një margjit. Unë s'kom qef me argjit në gjitho. Dhe një deri në fund video se keni me pa qa kena ble. No, s'kom qef unë me argjit shumë pare në qësi. Se do këtë kot, po hajtë sot për me bo një eksperiment, dana me bo qëto. Hamza, Është që po e parë. dojnë. Për di me keme kallë sonte Ballkanin. Pa Që të i kamermanin, e, e. Që të kamermanin. Atë një me bo kamermanin, qënë. Që të kamermanin. Që. Që. A do tash ja nis me lidha? Po veç dosh me ndimu tash. Po e di. Qëto dytë randin e parë. Ka pjedhe qëto? U sa zor të koka e. Ku kur nisa e madhe kome dojë qëto, që të saj kena, që ka shko me dojë. Ani, dhe, dhe, dhe. A mi kap qëto? Ose kisha thonë edhe një, edhe 5 mja bo qëto. Qështu dhe pes. Po të qënej mi dalë qëto kej. Hajde, hajde, bëre një rreth. Bëre një rreth, të na Okej. rrethin tjetër, rrethin ku, aty që shko me dalë kjo, e. Uaj, po ka në sen. Po Jo, bre, burë. Shpijën e këshis. E ka dhe shpijën e këshis. Rendi parë. Ku që shka dele e. Ama inshallah i kap krejt për njerë. Krejt kom i kap për njerë. Kapi, kapi, krejt për njerë. As nuk i len me livrit. I kisha kap njerë qështu. E tu, mos me shku të poshte. Tri vende të me gjithë. Njerë mos me shku të poshte. Kame. Njerë që tu. Edhe një. Kështu e. Rrethi ma i vogël o ky, a e din? E di. Nal. Ku! Ej, Forest! Ej, si, si, si. Si Forest, bakët kena maru. Ka dale, ka dale, se alo një asu kry. Rendi parë, tash veç para mendoni. Okej, Tash duhet. do na me ndal pak, tash do na me ndal pak kamerën. Vim kur e qesim Deri se vendin e ti- dytë. Çdo rend Rendi e qesim. çdo rend pe qesim. Le pak i fundit. Uuuu, ku. Qërni djema, posh, zote qërni. Sa i bjen? 2040 copa, 2040 bombardime. Si pike. Sa sati që tash? Po që edhe një mërë e kena haru? A, qëta pe testojmë qëtash. A? Qëta pe testojmë qëtash. S'pe qesim hiq. Hajde ti këshyrim njerë që shpo... Qysh po shkon? Qysh po shkon? Nështë një, që tash kur e gjujmë, kom ju dok pa lidhje. Po para mendoj tash që si 70 copa. Se çdo sekond tu dal. Që? Është eksperimenti i 2026-ës. Rry kabla në internetin. Ku ka bë interneti? Pa në 70 kësi e. Pa ndo 70 për herë. Si? Spektakular Kito! Dëshirat e fëmijëve për 2026-ën. Boll ka pas kështu din sende të mira, din. Për shembull, këtu i kom gati një 20 dhurata. Po. 20 dhurata janë për qëtë mahall tanën qëtu. Apo kupton se kjo shkon si politik. Për shembull, unë sikur që jam pranu tash Baba Dimri i parë Po, për Kosovë, se ko plot Baba Dimra. Apo din? kë? Ka Baba Dimra për çdo shet. Apo din, nuk është veç një ato janë prallat. Edhe na aty votojmë cilli mu pranu. Unë jam pranu për Kosovë. Po, Tash për Kosovë, unë e kom buxhetin tem. Do me thonë plus e kom pagen. A din, plus e kom pagen. Tash në buxhet temin, unë e i shpërndaj fëmijëve dhurata, në buxhet që e kom marrë. Po në qatë buxhet për shembull, fëmijës kom ja marrë një PlayStation 5. A din, okej. unë e shkruaj aty PlayStation 5, shkoj ja marr dyshin, a ja marr nej lodër diçka, u din. A u kupton? Po tash, unë tash s'muj unë me shku qashtu dallavere, unë shkoj që tash me ty, me adresë me krejt, e lojmë një dhuratë e dera, Okej. bëj zile une, shkojmë ku kanë kamerat, edhe unë e heci. Okej. Si të heci, unë ti e kap kesën edhe ik. Okej, kupton. Edhe të na, ti ki 70-30, Jo, jo, s'ban shët. që s'bën. Qa po do kënë ty hajni bananave a? 50-50. Ani, do 50-50, që do? Që po do në ti mëre? Ma bish me punoj kamarier? Po unë e ku menu, unë e ku menu për ty, 70-30 unë. Jo, s'ke mënu që ashtu. Pasha zotin po. Me a? Po dhe. Për ty ko menu 70, aptin. Jo, s'ke mënu veç. Pasha zotin po. Va, va, po. Për ty menova 70, 30 për mua, di pse? Ali ashtu duan. Se ti e ki rizikin. Po, do që Unë i marr 30%, shumë plus këto na pi buxhetit, për shembull, kom ja ble 20 sende, unë ja blej 15 sende. U kry, Për po. shembull, kom ja blej për 20 euro njonit, unë ja blej për 16 euro, 4 euro Ah. ja capi, 4 ati 10 vet, 40 euro. Apo kupton? Po, që do. 100 vet, 400 euro. Edhe qështu duhet, që? Shpia e parë Adnan Daci, më thonë te vllai yt, te Zejdi. Okej. A do na me vjedh aty ajo? Te vllaja me vjedha? Po, a do na me vjedh ajo? Shembull, ky ka porosit PlayStation 5 edhe kompjuter. Po më ra vjedhim. A? Po më ra vjedhim. Bon. Jo, më s'pja vjedhim kina. A din qysh? Po, Po shkojmë të tjerë, po shkojmë të tjerë, edhe po vjedhim të tjerë, të na këti ja blejmë dhuratën. Shpi aty me që kemi vjedhë. U kry bën çështë të thajt. Dua të rriti penisin. Kush o ky mëre? Ti, zotni që e ki porosit me rrit penisin, nuk bën. Rritesh edhe të rritet vetë. Ka dale, se nuk jena na këtu. Magjistar. Edhe fabrika, asi, bo, spitali. Jam një gruaja e ndame pi burit, që 4 vjetën jam e ndame, që ki mëre? Vazhdo, vazhdo se po vi me kjerë se e ndame të kërë. Qa për shumë këtu? Aha, mirë. Do me thonë që 4 vjetë është e ndame, djalin e kam 22 vjetë, Po. djali 22 vjetë edhe dhurata. Dhe për këtë vitin e ri 2026 nuk dua kurgjo për djalin tim, po dua ty baba dimër për veti. Bën. Bën. Okej. A shkojmë t'i krymë qëto, a i lojmë për vitin Veç të dy, a? 2027, veç të dy. O, zot. Jam Jusuf Cukishi nga Prizreni. Doja im. Doja im gafi nuk po mi plotëson të gjitha dëshirat. Dhe për këtë vitin 2026 kam dëshirë që doja jem të liget 75 kila. O, ku. Dhe për veti dua kur të rritem të bohem i suksesshëm si kur doja jam. Po jo aq dallavergji. Oho. Do me thonë këta më kanë habit mu se këta po menojnë se na jena magjistar. Këta na veç mundën me porosit dhurata, nuk mundën me porosit çka doni mu bo, a din. Ajo është për teje. A të shkojmë Të tjetra. të tjetra. Unë jam Endrit Osmanaj, jam prej mahallës tonë të Babadimër dhe jam konë youtuber, po tash jam ka pritoj me bo video. Nëse ka mundësi të më paketosh dhe të më blesh një vullnet për të bërë video për këtë 2026 në paketën më të mirën paketu me krejt. Dhe kom dëshirë t'i vazhdoj videot të mbijetesave në mal. Okej, këta mundem ja plotësu, një 4-5 sakica mundem ja plotësu. U kry. Kush u ky? Unë jam Kosova Gaming TV nga Prizreni, a.k.a. Shuki, dhe qëllimi jonë kur e kena qenë Gaming Center u konë për ti mi pas 50.000 lojna, nëse mundesh ti me ma pru një loj gratis, ti bëj 50.000 e një loj i shkon mirë për 2026. Mirë, Shuki, mbasi të kom jaran, mbasi të kena jaran, të kom ta. Pru baci ty edhe një lojë, ti bësh 50.000 e një lojë. Tjetri. Faqja e streamerave. Unë jam streameri më i miri në Kosovë. Po ashtu bëj live stream në Kick. Emni jam në Kick është Emni jam në Kick është Tibu. Dhe për këtë vitin e ri do të ma gjesh një femën ta hupi virgjinitetin. U bo Tibu. Channeli im në YouTube është Dardi, po ashtu jam streamer në Kick X Dardi, e ka X Dardi. Qështu Po se ka abi, Dardi. Dhe për këtë vitin e ri dëshiroj ta postoj videon për vitin e ri, po më duhet një ndim prej teje, nuk jo mbet në Gjermani, e s'kom qysh mu kthy, s'kom qysh mu kthy në Kosovë, a mund të mi qosh pare për bilet. Po mre, që e ki këtu pare. Unë jam një prej të parë youtuberave në Kosovë dhe gjithmonë dëshira ime u kon për mu martu dhe nëse mundesh ti për këtë vitin e ri me ma qu një gru, i shkon shumë mirë Baba Dimër. Me si po shkun. Mos e lexo çka bre burr, po mos e lexo more. Fal, fal. Mos e lexo, mos e lexo. Unë jam Taulant Abazaj dhe për këtë vitin e ri dëshiroj shkaku që shumë ri në karik dhe po më dhem shpina të ma qosh një kosmodisk për mu drejtu dhe të mi qosh do qaja për humbje peshe se jam 1,90 i gatë dhe i kam 145 kila. Nëse kish pas mundësi me mi dërgu si to sirupa për humbje peshe, ta kisha ditë shumë për faleminderit. U bo edhe këti u kry. Shqip Gaming, a.k.a. Graniti, a mund të më tregosh Baba Dimër se nëse kish pas mundësi mi thon Rockstarit me qitë sa ma shpejt GTA 6 se GTA 5 ju bo bajak edhe nuk e këqyrin gjinja, nëse kish pas mundësi GTA 6 sa ma shpejt, love you, love you. Shqip Gaming, po, mos ta ndin këtë do të e krym ma përpara. I fundit. Shumë ka dëshira këtu. A ki ti hajna i dëshirë? Unë e kam një dëshirë. Dëshirë e mo mi ja vjedh krejt çdo dëshirë këtu. Krejta? Krejt. A din çka, krejt çto që kanë lyp këta, nuk po ja çojmë as të njërit, Po pi vjedhim na. po pi marrim na. U bo. A u bo? U bo. Qa dona? 730 për mua. Po, 730 për ty. Me kallot i kanë Kallpeja! Moj i të nalë. Nale këto. Më e këto. Rujni kablat, rujni kablat. Ruju! Izaj, izaj. Mua mora ty te boca blinit. Te boca blinit e kishujt. Ku? O, mos e lësho se tu, mor bu. Ku? Qe, o, që që kena mbaru, ej! Që që kena mbaru, babes! Rock and roll! Rock and roll! Minigun, minigun! Nalet kjo, e! Snalet, snalet kjo! Zej! Hajde! 2000 copa i gjujti. Tunde, tunde. Rock and roll! Rock and roll! Oh! Rambo! Erdhe përfundimi i videos të fundit ose videoja e fundit për vitin 2025 dhe videoja e parë për vitin 2026. Urime tonëve viti i ri, mas pari dëshiroj të keni shëndet, tëna sene tjera vinë ka dal dale. Vitin e kalum kum thonë që kena me bu ma shumë video, si gjithë e dini kena dështu se kena punu me live tash fundi vitit, kur u konë du me thonë fundi vitit i ku pas do probleme, po cilat nuk i kom bo publike, nuk i dini ju, por që ta ko mungu, po që tash sende janë krejt janë rregullu. Shohim këtë vit a mundem me arrit ma shumë se kena arrit vitin 2025. Urime edhe njëherë e tung.